Renato, përshëndetje. Si po përshëndes nga Elbasani. Aksioni i heqjes së kamerave në Elbasan. Është njoftuar mëngjesin e sotëm rezultati i punës realizuar 2 apo 3 ditët e fundit, pasi kaq ditë ka që ka nisur kjo operacion në qarkun e Elbasani, por që policia ka qenë rezervuar gjatë kohës kur punohi për heqjet e kamerave të vendosur në mënyrë të palishme në këtë qark, dhe tash për mëngjesin e sotëm ka njoftuar se në qarkun e Elbasanit, ose më saktë në 3 prej qytetet e këtij qarku, Elbasan, Gram, dhe Peqin, janë hequr në total 37 kamera të vendosura në mënyrë të pa rregullt, ku nga këto 28 janë hequr në Elbasan, 4 në Gramsh dhe 5 të tjera në Peqin. Kjo është faza e 10 e operacionit kombëtar, por që edhe për qarkun në Elbasan do të ketë fazat e tjera, ku do të punohet edhe në hapësirat e tjera geografike të këtij qarku, për të evidentuar dhe hequr edhe të tjera kamera të cilat mund të jenë të vendosura në këtë qark. Njëkohësisht, policia e Elbasanit bën me dije se kanë nisur tashmë edhe hetime të përkatëse për personat përgjegjës, të cilët kanë montuar këto kamera, ku në pjesë më të madhe të rasteve kanë qenë kamera të vendosura për të monitoruar qoftë grupe rivale të cilët operojnë në botën e krimit në qarkun e Elbasanit, por qoftë edhe të tjera kamera që nuk kanë patur qëllime kriminale, por janë të ndosha në mënyra jo korekte në përputhje me ligjin, ndaj dhe ka nisur e procedime penale për një sër shtetasi të cilët janë pra autor të vendosjes së këtyre kamerave. Këto janë informacionet që bën me dije policia e Elbasanit mëngjesin e sotëm. Po, vazhdon aksioni Renato, apo ka përfunduar, quhet i mbyllur aksioni në Elbasan? Në fakt, kjo është cilësuar si një prej fazave në të cilat do të zhvillohet kjo operacion, pasi si theksova është përfshirë në këtë fazë të parë për qarkun e Elbasanit, por që është e 10-ta në rang kombëtar, ka përfshirë për Elbasan, Gramsh dhe Peqin, por që do të vijojë edhe në hapësirat e tjera gjeografike të qarkut të Elbasanit, pasi qarku jon përfshin edhe bashkitë të tjera si Belçin, Cerrikun, Librazhin dhe Prenjasin. Kështu që kjo operacion për çmontimin e kamerave të vendosura në mënyrë palishme pritet të vazhdojë edhe më tej, pasi edhe në vetë qytetin e Elbasanit pritet që të ketë kontrolle të vazhdueshme edhe në zona të tjera, pasi nuk është krehur e gjithë hapësira gjeografike e këtij qyteti dhe për më tej edhe e këtij qarku.